qarë frike kam unë, edhe qarë angthi kam jo frika në kuptimi kështu. Që mbas 50 vjetësh, qarë do thonë ata për ne? Qarë do thonë ata që vinë për ne? Me thënë për politikanët, për artistët, për gazetarët, për intelektualët, për pedagogët. Dhe them drejtën, filozofikisht, ti i e kthyer në dhe, në natyrë, nuk ke më ç'bën, e ke bërë gjën tënde, dhe ti dëgjon atje poshtë, më vinë zëra nga lartë, thonë, mallkuar qofshin, unë këtë se duroj dot, këtë se duroj dot, kjo është një anë kështu psikologjike, dhe them, duhet bërë maksimumi, për ti shpëtuar kësaj, këti gjykimi të fundit që është i tmerrsh. Sa e bukur. Është një gjykim që nuk do të shpëtoj asnjëri. Asnjëri. Dhe ky gjykim vlen miliona herë më shumë se miliona euro të marra sot. Ato janë të tëra borxhe që shlyhen. Unë një nga gjërat them që një nga problemet që kemi ne është se ne nuk mendojmë vdekjen. Më thëmë, dua 200 metra shpi, 300 metra shpi, 4 shpi, 5 shpi, 6 shpi, pasaj, po nuk janë tuat ato. Ato të t'i lështi. Ko të bënë atë gjë? Kjo është një ranë. E dyta, unë jam pak edhe historian në fushën e mendimit teorik, filozofik, e të nëmerat, dhe po të qikosh, një brezi nuk i intereson shumë se sa ka arritur një brez për para, por për pjekja. Ta zëmë, ku t'i unë, me themi, po, shiko se zbëhet, po pritë pas e të bëhet, po përsa, për 100 vjetë, pse? Po, ku t'i unë, Marin Barleti, mba se si shte, nuk i pa hajrin në atë ko, ku t'i unë, na infrashi si pa në atë ko, ku t'i unë, Koto Hoxhi si pa në atë ko, një njeri me i thjesht, pa u krasuar me këta, një njeri që mbjell një ulli, nuk e ka mbjell për vetën e vetë, e ka mbjell për ata që do vinë, për 100 vjetë, për 200 vjetë, që do të thosë, nuk përzitëm unë, dështova këtu, po, punë madhe, vazhdo. Pse? Sepse është vazhdimi është suksesi, jo rezultati. Rezultati do vi pa tjetër, kurse po mos kështë koncepti historisë a fatë gjatë, që do, e pëse të mbjell më të ulli? Kështë të mbëj kokra mua, do bëj mas, ku di unë sa vjetë është që do m'japi prodhim, ose ku di unë pëse ta bëj këtë gjë e të rëmëra. Kjo është e rëndësishme pasaj, edhe këto janë arsyet kryesore, dhe unë mendoj që njerëzit ta shpërblen. Unë mendoj që ndikimi është. Kemi një gjë në shpesher, themi, po njerëzit nuk reagojnë, populli nuk është një grush konspirator është revolucionar, profesionist, si që quante Lenini, që çdo qasti i mobilizon, dhe ata bëjnë greva, demonstrata, populli është shumë i mençur, ngrihet atëherë kur duhet, që do t'i nga populli, pëse të kërkojmë nga populli, a ngrit në 10-ën që duhet, po, a u ngrit 97-ën kur duhej? Po. A u mobilizua për çështjen e Kosovës? Po. Po populli ngrihet në ato momente të mëdha historike, nuk ngrihet kështu. Hajdeni ju në miting, se unë do bëj miting dhe hajdeni poshtë erdhët ju sjeni qytetarë të mirë. Po jo, si e ti mirë, jo ata janë mirë. Prandaj unë them që këto janë mekanizmat që unë i kuptoj në këtë mënyrë dhe kam një besim të pashëruar, dhe jam i bindur për këtë. Do vinë kohëra kur ne do gjykohemi, do vinë kohëra kur Shqipëria do të patjetër do të hyjë në një rrugë zhvillimi, progresi. Shikojmë se folëm prapë për qytetin. Mua më dhëm kur shkoj në lagjën time, sigurisht se pin lagjën tënde, shikoj 15 farmaci në një lagje, ku diun 20-30 që shesin kunguj, tranguj, domate, tërmerat, dhe shikoj statistikat e një stati, thot, ku diun janë 120.000 bizneset vogla. Që bizneset vogla e në to? Këtë janë kotë.
Ato nuk kanë fuqi akumuluese, ato nuk kanë nevojë për kulturë që t'investohet, ato nuk kanë marrëdhënie sociale jashtë familjes, ato janë disfata e Shqipërisë. Pikërisht ato. Dhe unë shikoj politikën e cila në vend thot, ore, brenda 10 vjetësh ne këto do t'i transformojmë komplet dhe shqiptari mos rrim mbas atij banakut atje dhe thot kam një biznes. Ç'a biznesi ke ti? Shet domati që e shet dhaj tjetri. Shet një pul që ka një, ku diun, një 5 javë që ri atje. Nuk është kjo ekonomi, nuk është kjo ekonomi. Dhe shikoj politikën në vend të mendoj që si të bëjmë ta transformojmë, Shqipëria ka nevojë për reforma strukturore, këta kanë arruar reforma strukturore, këta kujtojnë se reformat janë këto që e bëj taksën e shesht apo taksën progresive, e bëj kaq përqind, e bëj atë përqind. Po ka financier në botë të di se kush është taksë më e mirë, e ulta apo progresivja, kjo varet nga konteksti, varet nga situata, të dyja kanë edhe elementet e mira dhe elementet negative. Këtu problemi është çdo bëjmë me këtë strukturë shoqërore që ne kemi, dhe kjo, thash edhe një herë, kërkon studime afatgjata, se aty nuk mund t'i vësh Chelsea-n atyre. Unë shkrojta dhe thash e mbledhu si minë tek lana, se t'i di shumë mirë, më mirë se unë 1 milion herë, që në rrjetet sociale në qofse s'ngacmon me një terminologji pak ngacmuese, nuk ecën ajo. Dhe unë përdor termin mi, mirë po atë e merr dikush që lexon vetëm gazetën, e ka lexuar ku diun, jo thot, shikoj ky na trajton si minë e tërmerat, thashë keq kuptim, por thot, e çfarë do ti thot? Të kthehemi në kohën e mbërpashme, ti bëjmë pashoportizim, ti përzëm. Jo, nuk është fjala për të përzëm. Nuk është fjala që ne të shtirojmë Tiranën nga ata që të ardhurit. Mund t'i iki unë, më. Mund t'i iki unë. Problemi është si të dinamizohet territori ekonomikisht, si të dinamizohet kulturalisht.